personlig gör att och det är det att det. Låt gå så jag då kitar igen men ni video upp att sörsna it's my love. Let's go. Då var det så dåll. Episode nuk e dim, tema për të çka pse çon Fidoni, Mogi e mira habitën me zgjedhjet habisin me zgjedhjet e tyre. Takim me Drilionin. Drilioni bën show. Megi dhe Mira habisin me zgjedhjet e tyre. Dhe për takim edhe Drilioni bën show me Humar. Ka gjë interesant. Në një It's My Love sonte. Përshëndetje, mirë se erdhët edhe në një It's My Love sonte. Finally do të provojmë takimet shkurta dhe me i analizu se ku po shkojnë semët, qush po shkojnë semët, vajza do t'i zgjë. Interesant, po bëjkan takime 5 minutë qësë 10 minutë që si në përputhën që shrekan. Interesant. Jovin 3 djemët do t'i zgjedhin, do t'a kanë 3 djemët për me i diskutu nga 2 minuta takime shkurta dhe në fund mas gjithë analizat dhe shumë se kush me kanë për shtatet, kush me kanë do t'ket takim në të ardhmen. Son të i themi mirë mama Andigones, përshëndetje Andigon. Përshëndetje Valon. Si e mirë? Mirë jam, mirë faleminderit. Andigona si gjithmonë. Ti modeli me Shami, shumë pa. Interesant. Pak me ndru, kur i ke flok pala, bën punë. Aaa, në kështë moda është është? Moda është. Ajgare për bëjnë. Ajgare? Në të mkej që është të bëjnë, ajgare, ku gjësë për dija është për një marë. Dash? Për shënë të bëjnë në sinë. Se arë me fliture, shënë të gjemë të tjesha? Ja, e ku morë në gjyë në odijë, si të njajtë atë. Aaa, si adin që e ka, aj, dashullun në ata odijë, që si në gjyë e ka. Qështë? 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 Edhe për shtetë pak ambientit mbro pak, shure? Baby Blue për masës? Shumë bukur, ishë më do kështë ka shkru diko shumë. Ja, ja. Gjë masit, klasë parë ku i bojmë dhe tyja. Gjë madhe shtypit, gjë vogël e shtypit. Gjë madhe dojës. Ti tonë këtë butikë, të posë, ju më vesh me te shakat, që si unë e si Fidoni? Se di, unë menaj... Që? Se stil jam. Së jam për më ofendu se puna që shesë për këto të gjitha, dhe që ka i ka vesh Fidoni, dhe që ka i ka vesh Drilioni, gjitha jem në Moda City. Butikun, ma të bukur, ma të mirë, ma të furnizum në Kosovë, në fakt jem dy butika, ata që kuptoni fiziken kuantike, praktikën së to thërmijat ma të vogla që egzistojnë, gjithmonë që ka ka njona është dhe tjetra, dikun në univers. Dhe të Moda City është në Fejzaj, në Mëntoj Center, edhe në Fush Kosovë, robat më të reja komplet shesin me shumë mic për ju që dëri me qelë butika, gjithmonë jenë matë përzgjedhë në asenat edhe që së dëni ja u bin hinin dhe poqë në interesant tyre në Instagram, ja u bin me post të dheja shpisë qka do që zgëdni, ja vesh Kosovë për jenë bukë për duke në shkëllë gjeni sante falim dhe jetë edhe jo grini, flokët, agonita her fush Kosova. A, ka edhe që s'jem të me këllu, dash, dush, me bukuj një ju, extension, gjitha ato që dërimi izgatë. Miliona estetik është presim, janë të smi. Ja, pojmë, me njëherë këtu. Vajza, cila po dilni e para këtu edhe me i bo... Kjo me modhe. Ma modhe? Po sa mirë, asë është ma... Jo, së në bukam respekt për ti që... Shumë falim dherit moj e ti qëta. Se ku përvjet puna kush mullë të cila ka rikë për zgjerë një e para se cila. Ku përvjet puna me kry dhe tyra, jo kjo ma modhe, jo kjo ma vëgën. Okej, që onim për zgjerë, ja. Ha, për ma. Mullë më shpore a me zgjerë për sëllu? Mu më shme i zgjerë një, dy, tre cilë dënë. Oke, për zgjidhe të rilunin, kësaj këqy. Drinqen. Dyshi kush është? Do të më thonë dyten? Tret. A me një hera? A me një hera. Që me dita ta shka më përgatit? A mos po kam qef milion është, më përgatit. Aaaa. Drilun, të vejme, po më pëlqen strategia. Magi, po përgatit. A më në shmarë, drilun, të lutëm. Sës.
Po pa tretit pi bje magi. Shëndet të rej. Po shëndetja. Si, e mirë? E mirë, urtë në mirë. Usha shtres. Shëndet të të vërsi. Falem të jetë shumë. A ti mirë. Drella. Në u shumë. Po vëllë. E ca gjithë marë në gëtë. Që ka që pas kujna jote. A ti shola po pështamë. Dite në mirë. A ti shola po pështamë. Aha, a më që? Na bo në halal. Halal, kjo e Full. Po, me porone me një takim tjetër jashtë. Qa më fute, a më bindë? Nësi atë e porën të më thujë. Une, une do të me fulla petë. Oke, kalëzëm Nejsan për viti. Nejsan, a mirësh me Nejsan, qa banë, a i a i gërëgji, a i materiaz. Qa ti qef me ditë? Qa kam qef me ditë? Qef, vetë sa të thashë. Ti rejnë të. Nuk merë në me Nejsan. Merë në Nejsan, merë në me TikTok ma shumë. Oke, mirë. Plinë për ty. Te e më, një pyrja? Mirë, shka të përqenë të një djollë? Të një djollë? Që ta është për momentin nuk kam asë një përqenë të një djollë. Asë kështu që kam përqenë, nuk du më të thonë që ta është. E thonë, në e herë tjetër. Pa të përqenë syu të ahë në marë. Po më përqenë që ka shumë me... që shme thonë... shumë e rezervuar në përgjigjet e veta. Interesante. E mistash. Jan, ju, s'po ta kthej. Mirë. Ndego. Ra ke përgjigjes. Cila ngjyrë të pëlqen? Që e që ullë të në tonë. Mirë, vishnja do me thonë, apo vishnja. Në të dojme ta pasë shqipë, në dojme. Më zërë kështë në kështë në se ki dhëmë të mirë, pëse për më lërë? Po, dhëmë të mirë të opal dëm, po... Gjëra kuqin të qenë. Vishnja është kërë, po kështë të kuqe. Kuqe është që kërë. E bëjgjak. E bëjgjak të është tjetër. Pak si në vishnja. Po, të që në vishnja? Jus, Mikono. Jo? Jo. E se dhe bini këtë kumë. Qysh? Dhe bini kjo është kumë nga. Kjo është kumë nga? E kjo e mjërë është, e shëshme. Okej. Okej. Lullet, të pëllqenë? Ja, nuk më pëllqenë. Jo, a? Se shumë s'pët të dofë nësi lullet, po s'pët pëllqenë? A, nuk më thunë nëse s'u më pëllqenë. E më pas pëllqenë, kështë të thajë lullet. Mhm. Aha, okej. Nuk më pëllqenë se jam lullet vetë. Okej, pak senet po të pëllqenë? E jam pak ma specifike ndo senu. Specifike? Unë s'kom pyrjen. Qa do më thonë specifike? Nuk jam kështu pu më pëllqenë që kje pu më pëllqenë që kje pu më... I doj pak senet, në detoja. Okej, jam në shmonë. Kesh në erë, tani më ngaj. Haj. A në shmonë do më ndetoja? Ndetoja? Nëse i bi qasoj rrugë për të te, Ok, jo në rrugës, të anë të rrugës e në dhe? Në marë, se cërë rrugës dhe. U krypë. Kushe i dyti? Su? Po ullu një. Ja, rrimaj, rrimaj. Ua? Ja, mëse ullu, këtë qëna, një? Ta një ullu atje. Ullu të lëmë dëmë vetin po kërë. Ama i gore, po banë bërës po kamë. Ani, që kjo është taj, që është. Kushe i dyti? Po lejnë, adhurimi, adhurimi. Kla për fund. Ska një dhe kush... Amo nuk është të mbelsirë. Gjemi një njerës ka e dolin, shka do që të falin, këtë na nuk ka kushë private. E kje këni projekt të dorë, a që është kje, edhe në dimë nëjë. A unë, a unë, a budzër në me të që? Tute. Përshëndet e magje, se një, e një mirë. Një falimderit. Nga bukër kë ka ofër, se pas në dhe. Një Me drilloni në po të pak ma lehtë, me mua ki pak ma shtirë. Po thua, oke, hajtë njësja pytja në të i borë. Pytja është kështë, së përdu me të bërë pytja, se paka shumë e këmë kuptu që farë karakteret fërë të ki. Oke. Po, unë e kam një pytje për ty. A të kanë ndru shia e pëlqime vë ty, a ki të njëtën shia e pëlqime? A ki e bukur. Për momentin, nuk kam heq, asë një shia e pëlqime. Se... Tu ka prish shqisa pëlqimeve? Jo shqisa, po e këmë bëllë këtë varë sëtoja.
Po, a mu, me përgjigjen jo ma shumë detajiste, kështu që nuk është paraqitja, nuk është sa i bukur, o kjo po i kajsh, o kjo keq, po detojet i këqyre. Adhe në te jetu najt atë nga rikun të këqyre, në detoje, në gjes, nuk më pëlqen, nuk të shon. A ke po që të këqyre ishte ta ke vrejt? Po edhe më që puthja për i slorgjet. S'pi pranin që të puthja? Pëfshi, njëherë. A, pëfshi njëherë. Po. E po, pyqja jam kryesore për ty është, a je gatshme për lidhje? E dyta është ke pyqja. Po më që kjo ma kryesore, që punë të më dit, a je gatshme për lidhje? A jam i gatshme. Që shëdjene, e kon lidhje me erët, edhe ta shpëdu me dit, a je gatshme për lidhje? Në qitë pikë nuk i dje tjetës. Po shamë në të... Nuk jam i gatshme për lidhje. Pyqjet interesante të jabu adhërime. Ka që interesant njërës. Për lidhje, po për një jetë nashta. Po pëlqejm pyetjet e tua. Po nga ia gatshme për njëje, tani kur do bën një vend, kalon edhe në zgjatje. Për njëje, jo për lidhje. Për njëje nashta, masi të kumftu këtu, i vjen se nuk je gatshme për lidhje. Jo. Në herë jo. Sa? A më me ditë? Privat, po. Privat? Unë kam një pyetje për ty. Ha, hajde. A gjithë je çështu, a ke ndaj sa më na çish më thon? Ma serioze, se shumicën e hajgaregji. A ki diçka serioze që më më të rije këti mu? Po, kam shumë sa në është serioze. E pëse po li vërgjit shumë, matë po më merë. Nalu. Kam qafë me ti morë matë, se zemrë në kam sjojë. A mos së më merë, a ka shumë, po nalu. Nëse do më ditë qka kam serioze, në? Po. Do më më tjerë takim shtë kërë në anët e vetë, të të më bo pytje, më të qelë, në? Oke, për dhe next. Du, në qatë moment me të besu kërë fulli shumë seriosisht. Në rego. Për ndrysh a kom po edhe ti, që je si tip jam që ki qef me posë qelë, bajgore, je pak arrogante, në pëlqen që je arrogante. Në rego, fejmë. Për në mene që kom me disput me kuhën. Ti? Po. E i shola. E i shola pas. U kry. Qa u bëni? Mire. A u kry, a, vështë, pa që? Vajza vendosh kjo kry. Se, adem. Sanet të prune nuk janë të mira. Ok, për momentin për malen pak këmër, se pak, shpresojmë, ne ta kemë matë malë, edhe qëllë, në besëm që isha qëllë me dy, si e tip që mëne... Ishë hodon. Që i hopi kratë mirë, flitëroj. Kime kuptu që edhe jëmë edhe tip serios, përve që e kam në murit, jëmë edhe serios. Besë fa? Ho, me thjeshtë, falim dirit. Fidan! Përshëndetje. Fiks mori shumë mirë për dokës. Falim dirit edhe të. Falim dirit shumë. Si e? Si ke kalu? Mirë, falim dirit e. A ke emocione? Ja. I heke. I heke. Se me drilu një pota më më heke. Po, ajti heke, është të konvertit. Interesant. Ta është a jemë su me vazhdu me qesharoke, pak ma... Dyat ka pak, kombinim. Oke, jë shumë. Ta shumë. Ta problemi e se në ta i kanë kry këtë. Pyjtjet i kanë kry këtë. Pyjtjet? Kur s'kryen pyjtjet? Adhe në këtë këtë kryen vëqë pyjtjet kur? Oke. Oke. Këtë dhe më thonë që bukurija edhe pa fjarë? Një me qfartë. Një me qfartë. Vesh para kamerës ka jo. Po, unë me këto asë kom posë asë... Po, vetë dishko. Ka po dikon? Profesor e Hefër o Provinë? Smet? Njohje, se ke njoftë, ma përpër e njoftohë. A shkojmë? Në ordë në finatë u e në olë. A ju? Të në përdeshme? One, që të ku, jëmë të fokusu më shumë një temë, të më thonë më shumë karjere më bo. Une më pëlqen dizajni, jam të më mjerë me dosene që po du mi lomë ma shumë privat e mas do kue i kuptani. Oke, më kushon? Qëtu. Dizajnire, po gjetë, ose dizajn modë, ose dizajn grafik të është, se di për qëfarë perceptinje ka pas që janë dizajnve që interesant, po më pëlqej ka. Tjetër sa në pi kofë, po e këmë dru, nuk pi më makjatët më dhe po amerikonë. Bravo, shumë, nësë jam më ratë lejë kofës. Si e përse? Si pi kofë. E qatë përqen? Pi pjef tjera? Pije që kofës. Në zeta, ju të fërta. Jo, nuk pije që të në zeta. Spena? Si në zeta e mbetë për ato së janë. A, të do e shuhu me kuën. Së mujna me sënë kërë. Gjo. Oke. Ta është përdu një të pi diqka, një pitje shumë matron.
këto? Si është vetën ti nëse e gjeni person që jeton jashtë shtetit, si është, a është problem për ti? Mendoj që jo morëm një pikë ku kom qef shumë ma shumë, më manë njuft shpirtin edhe më janë njuft. Paraqitja nuk këmë interesan. A dhe vendohet dhe këndohet ai? Sko problem. Ush besim, komunikim edhe më kuptu me njën i tjetërin. Që kjo është? Shumë përgjigjet e mirë aty edhe unë kjem. Po më pëlqejnë shumë përgjigjet e kësoj, na. Kurse për djemë nuk po janë halo, nuk po mujnë me dhe një. Disa përgjigje specifike rreth pyetjeve që të ja bëu kjo. Është e rëndësishme për morë, tonë që tash, që të ku. Nuk, nuk o lidhe ku zhodi stonë, sa? Nësë është respekti edhe besimit të njënë i tjetëri. Okej. Okay. Mi e shumë, së një tojnë zvica për atë arsujet pyta dhe... E tash të problemu me të bëni pyetje? Por ma. Se më këthonë, më këthonë me në mazë. Unë të këmë thonë është e vërtet, a më nuk i bim mazë dresa një. Kur të një, më më të regu pëse të këmë thonë me në mazë. Apo kuptuar? Pse ju me në mazë? Unë e njësë nga për kësaj që... Nuk shë, në sy. Drita ata për të këtë? Qa që bukur që je për të rëllove, se për të shqibë. Besaj. Edhe dhesta të tëmë që... A për pëlqejnë dritat? Kur kanë rëgullu shumë mirë. Dhesta të tëmë që nuk ka djallë që se ka pakat ego në ti që shme thonë që s'mat si me në mbath. Se nëse s'mat është pak si person me në mbath, s'ki edhe qef, tup më krejt qefi, vullneti, si djallë që je. Që që një djallë që se mon vetën pak si nalt, mu s'mdo këtë që është të fërë. Dhe më tonë këtë pak me në madhë, s'këm të bu. Nuk ka djallë që s'është pak me në madhë. Ok, pëse se ke pra nuk kur të këmë thonë i me në madhë? Po jo ashtu në drejt që shë thove të se e thove ke pak se i... Po, se unë e kam kështu, unë e jap, shamo, e kom një minim për ty, ta je. Unë mendoj që me në madhësia është budavallëk. Në që ose të pëlqen një femën, atëherë duhet një afonë, e jo mu të regu me në madhë, ose mu të regu indiferenta i saj, sepse mund tjetë shumë vonë. Pas taj. Një vetë jam e kërsa. Jo, jo, sërë gjykem, po shamëll unë në qatë moment, së më diqë. Ma mirë është mu koni njëri thjeshtë, se mu koni me në madhë. Ka, se qatë. Qatë sa në shë, apo kuptan? Mirë. Tani mësë në kohën të spigoj pëse, këmë thonë, ti e kini më nëmë përmë, së unë e bëqë bukur si jam, a këmë në esan të keqë? Pse vetëm në djemë të apën këmblimin të të mirë, kërsa nga femë dhe se nga mojna pak rezerva, se me gabu të një jaj për dërëne, e zbën heq. Tek personi që javlin do të mja dhënë ato që javlin. Ti e dim? Që qënë pak ma për para. Na je sigur të që javlin? 100%. Po jo, unë së pëtëm për... Për mu si të full, edhi po më përgjësi. Përgjësi pëtëm, është shumë e vërtit se nëse e shi qëmë dhe diqka dhe pëlqenë, do t'ja shprejus ato që e menon, qa e ke, qa e menon. A mon na e mojna pak me ena. Po së është mirë se t'kallë nga vrena. Po së të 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 që i kallë, se se unë jam më hëtë. Jo se po ke shkurtu me me leta më rëjë. Po furë dhe ne. Nëse mon nga mrena t'kallë dhe me një vendim t'keq t'gabum që zëtë. A mon e, unë po furi për veti, a lesë ku morë vendim t'gabum që ku mojt me ena për dësan. Që nuk do t'a marrë shatë vendim. Ok, në regullë. Falemderit shumë. Falemderit të them. Besaj që ishte mjaftushëm? Besaj. Do rajdo. Ok, palim dhe ojtë. Ok, qo. Interesant, interesant. Ndikon që ka po? Po, e po që magi është pjek emocionalisht, është konkrete në atër ka danë, është precize në kërkesat e veta, është bajagje rezervum kur është vetja saj në pytje dhe nuk është analizër pesh është i kërku vizjet e... Mu paka shumë më dakë që e pat një pëlqem ndaj Fidanit se ndryshoj të talesh nuk e ajo mage se ma hershme nuk i largoj ato hajgarët që i pat. Së menej dash, që është qashtë të. Thjesht ajo e përshtat karakterin e saj me personin cilin është. Shambull, në qëfë se për shambull adhurimi edhe
Drilioni janë pak ma të hapur, dhe më thonë njerëz që bëjnë hajgare, dojnë me bo show, atër edhe kja bën show njëjt me ta. Në që fësër është një person pak ma imbyllur edhe ma që nuk jep të më nuk që nuk është i hapur, atër edhe ja përshtatët me karakterin e personit të li është. Në këtë ras Fidonit edhe nuk menej që ka pëlqim për ta, absolutisht. E të Fidonit nuk e dit. Nashta menej që ka pëlqim për adhurimin, se pa ka shumë si ti po e në këtë gjatë. E Fidonit për mdoket në përgjësi, për mdoket i njajt me ketë qikat që përvijin nga të se i njajt për mdoket. Ato fjallet e njajt, a kërgjës për ndëshëm për një vojës tjetër, po kuptoj më shumë diçka. Po Magje? Disha me korrigju dashnorin se nuk është puna pëlqimit, po unë e përshtot më me Sicilën. A bëdhe, si kështu jashtë e vizionit? Që jam, që të cënë gjëvarë? Ne, me fëmi, bo është pak si fëmija, rrën me një matë pjek, bo është si aj, a për kuptojnë, Sicilë e patë ato karakterin e vetë, me këto e mojta pak ma qitë, se është qësi tipi qitë, e kështu që e qështu, që kaqë. Në majtë një... Nuk është pëlqim, po thjesht ju përshtot na. Edhe nësë muja mu qëra vesh, po e moj pak ato... Po dhe Fidoni nuk është që... Nuk është që sova ose najti shumë në mamë në biset, Fidoni shumë mirë ose... Oke, në regull, po e jam që këtë që ju përshtot na. Pra, pa të levizit e thua, pa ka shumë në muna mi vre, sa shumë ndryshove me dy takimit e marë. Oke, është mendimi e të? është mendimi e me dhe bese që republikë e kanë po që... Për modë e një vërgjënës? Magi, unë e thashë emocionalisht është bajegi e pjekon një po që ka mujta me vrejt në të tre takimet, në dështat në tretin pak ma pak, po në përgjësi është një tendencë me dominu. Pse ke arrit këtë pik që me gjithë që është dosh me dominu në një dialog? Na është ta është e keqe, po kur të kalesh me një lidhja që së është shumë e mirë, e ta ne largosh për asoj, s'ki qef më më lëndu, e kje na është ta mënet më kohë e keqe, së më më qëtë keqe, apë kuptani. E, këm qëtë gjithë me dojë si më në. Si është ta me qitë keqe? Me qitë keqe para publikut, apo me të bom ty më një keqe? Ju, une më një keqe. Okej. Okay. Kom qef gjithë me dollë une, vëshonë. Ashtë mbrojë të gjithë mund. Po, gjithë une mbrojë vetën, edhe gjithë i qasë ato barjera që s'mon është me kalu. Atë duke të si problem kjo nëse dan me arritë me përbalu këtë pjesë tjetës. Na e kuptojmë që ti ke dalë për një lidhje e cila ka qenë toksike ose qëfar dëlloj përvoje që t'ka dhanë. Përvoje është për ty edhe për gjithë neve e vlefshme. Por, a mënon që kam e të pengu kjo në relacionet e matutjeshme, duke marrë pasush që e ke vu një më farë muri kinez rrëdhë vetës edhe jetu shumë të dasht me ditë për partnerin. A thuk, keme mujtë me gjetë njeri cili kam me të përshtatë ty tashma. A mua, jam e sigur që kam e gjetë njerin, a mu jo që tashtë, po mas një ku është shumë të gotë, se i kom vendosë qështu barjerat, se i kom... Ma shumë du me njoftë, adin, zumja e pat përshtypjen, okej... Okay, për me qenë qartë dhe për publikun edhe për gjem që i ke për balë, po, ku janë kufit e tu, qka janë në të sanit e cilë ti nuk i dënan në një raport, që t'kajnë kriju ty, ne kena njoftë magin edhe për para, ka qenë shumë ma ofert, ma e dashur... Po, ma pozitive. Cilë të janë kufit e tu tri që i ke qitë për vetën, qka ma nuk do t'lejoj e për një mashkulli? Shamull me të ndushu? Me të ndryshu ty? Jo, me ndryshu mu. Shamull, okay. Jo morë të jenë që të pikë vetë, edhe dhe një person që t'ju t'i qështu dhe t'mu bon, këto nuk e leje asë një fi keqë, më gëni mirë, mi uve për fulje. Tjetër, urna? Dhe të pojtë një qka që nuk... Nuk është për ty, më për fulje për vetë. Një person që vjen jetën tonë, normal që dhe të ndryshoj një qka të tjë, se të ndryshoj një qka të ajë, se për atë të arsye t'i përmer që atë person. Në ndryshu në jetë me bo ma sa ma të lindur. Okej, okay, në regull po të kuptoj. Ajo është ndryshim që bën të tërë. Ajo person që do më njoftë mu nuk vjen në ndryshu mu, po vjen në njoftë mu e personalisht. Ajo person që do ndryshon. Okej, okay, ndo ose, shamo na i veshje që i ke veshti single, nuk e vesh, a më në folja për ata. Respekt. Më folja, mos më ndryshu mu, që fa karakteri kam, ose që shë jam, une nuk e leja i këtë sen. Se sa më shumë në ngën, ashtë lidhe bëhet toksike.
Kjo është këshill për të tanë. Jam të kuptuar dhe na shta përgjigja ndaj Antigonës, kisha më menu që duhet me qenë, kur tha sa ka më të pëngu, për me kryu një lidhje pak me, këto, pëngu, me këto barriera. Jo pak, për më ndoj që një njërë që qëse i ka kalu disa lidhje ashtu të këqia, një lidhje sa do, edhe vendosme a bo e, limitet e vetë vetës edhe barriera të eja, nuk është mansia e gjonë, modi ka nëse gjonë. Qëka do që të vjenë, që to kondita nuk pranoj. Rivet nuk pranoj. Qafse vjetë dishka tjetër, qafse ti jenë qatë mbojtje që po proklamon këto. Nuk është vetëm vjenë dishka tjetër, se na kena më të rjekë gjithmonë atë qka na mungon, edhe qka na manifestojmë. Gjithmonë, a ke pa kur thënë njerëzit, po ma, pu, ma ka një zemra që ka më bo kështo. Na në fakt manifestojmë. Nëse ti keme nejtu e manifestu këtë stilin tënë refuzus, kam frikë që keme dështu në joshje në dikuj që potencialisht mojët me të avani dashni. Kështu që po të sugjeroj, si të që tjetë, edhe pse shgënjime që të dashni është në 80%, 90% të rasteve shgënjim. Dashti, dhe dhe foj pak. Mendoj që nuk është pash shumicën e rasteve shgënjim. Në qëse, për shembull, njëse nuk është shku me dikën, atëherë ai person nuk u koni duhuri për ty. Edhe nuk është e nevojshme sepse mu shgënjim për arsye se thjesht nuk u kon ai personi që e ke lyp. Kjo është mendimi jam. Por është gënjim i cili na mëson. Kështu që të kisha lut me qenë ma, pak ma e hapun se i përket njëftimeve të reja, se nuk ke nevoj ma më shku me njëherë dhe në fund. Për njëftime ish mirë me qenë e hapun, kurse për hapat e më të tjeshen për me kalun lidhje, do shme qenë shumë e kujdeshme. Dhe që tha, në takimin me a dhurimin e tha, nuk jam interesuar për lidhje, jam interesuar për njohje. Për njohje. Që kësë do të thë që zvje lidhje, që fëse unë jam për njohje, që fëse pas njohjes, e një atë i ka më një për lidhje, më të marrë lidhje. Po, ama jam e sigur që edhe i personi që më një mund, edhe edhe pse kam një hu pak aja jush janë ndaj me e, po jam e sigur që aja njëri që donë me të njohë ma shumë e ma shumë të pranën. Edhe, kjo është dashnim për mu, do po, shumë, problemin shumë, e ka dhe diku, ma gënjëm të e kuptuva, dhe nëse të përgjësi burrat kur të njoftojnë, ti ma duesh tash je gjyë e jeme, tash duesh me qenë kështu, tash mundesh me punu, tash mundesh me vesh kështu, tash mundesh me pas shoqe, tash mundesh me pas shok, tash mundesh me pas TikTok, tash mundesh me pas Instagram, këta në ta problemet e cilat janë... Ta është du me fëllë për djemë, po. Kjo është deri dikon, për arsye se në femnën dohet me trajtu si personin të afër tonin, jo si pronën tonë territoriale. Do me thonë. Kjo problemi edhe ju në pak që na femnën e shohim thjesht si një prej. E jo si një person që kena me e kalu jetë me ta ka më na e eduku thmin. Nesër mas nesër. Po thjesht e shumë si një person që na i përmbush egon ton. Që është sa një gabushëm se dhëtë me... Që dhëtë një person dhëtë me respektu për ato që është. Por aty du të pos thjesht një mirë këtë, po dhe fjana nuk duhet me i kalu disa caqe cëllat mujnë me u bezdis a i personit tjetër. Për shembul, jenë disa veshe që edhe për i me nuk vishën se jenë shumë provokative. Për shembul, jenë te i për avdën. Too much. Ama, për shembul,
edhe që kjo është paha shumë mendimi jam lidhë me këtë temën që para shtrej Antigona dhe kërë. Kështu që unë kisha dhesh të mi zgjidh vetë dy takime, për Fidonin nuk u mbyn për me një ofë më tepër, nuk u nxjerr diçka më tepër për të, kështu që vetë dy takime tu mi po. Vetë dy takime të mi po. Mirë, po këto dy takime të tjera çka do të thonë? Se vetë për Fidonin po. Jo, thjesht po do të thonë dy takime tu mi po. E kuptova më i, po vetë për takimet e magjit me. Po ta shumë mirë. Çosja magjit, edhe dy persona të tjerë po, kurse tjetrin fjalë jo. Mirë, sipas tyre cili u përshtat më shumë me magjin? Adhurimi pak në të fëllën. Në të fëllën, u përshtat më shumë. Pak në muhabet. Tjera gjeluzi po vjen. I smell it. A i të gjeluzu? Jo. S'ka më arsye pse. Po ta shoh atë gjeluzu për Fidonin apo për mua se e dini pse. Jo, jo, më mira më të shkoj. A shoh atë gjeluzu për Fidonin apo për mua se e dini pse. Jo, jo, më mira më të shkoj. Sepse ti e tu kallzu me gjitha lëvizjet e tua je tu kallzu një mos çka di unë mos dërim ndaj Fidonit. Tash nuk e di si mundesh më thanë e njaf Fidonin, kur ti Fidonin nuk e majt as 3-4 orë me ta. Na jetojmë ka 20 vjetë bashkë dhe prapë nuk e njofim partnera ta. Gjithmonë nga bërfasojmë me diçka tre. Njëra se edhe, më ndonë keq mua të gjithë. Si? Njëra se mëndimi soj se qa bën kjo është për më ndonë mu keq. Ti më thanë keq. Për më do keq, me posën një pashqyre të keqe. Se ti nuk mundesh me njohë një njeri për 3 ditë ose një javë që ke dalë ekipin i kofe. Ti do të rish me një njeri shumë gjatë. As 30 ditë su në një. Po. Do të rish një kohë gjatë për ta njohë atë person. Po tu ke unisë, ta shqish për une, po bëjmë me kuptu këto, është pak a shumë e ronë si, është pak a shumë më mënëm pak keqë, se une nuk e kom ofendu as njerë, nuk e kom unë as njerë poshtë. Edhe kjo mënyra se si sillet kjo tash për momentin është që shumë e përposhtë që vetëm njofti komplement urë të tyre. Thjesht do të përjetojmë një situatë. Po shi, sa fam na edhe në çto nuk ditë me zgjedh asnjë. Jo, në zgjedh as komplimenti ku është. Po ja vaj komplimenti po sta kthej ai ty. Po s'ka lidhje më ka kthy, mos vendos ti për dikon tjetër. Po tash ti po të tash ti ona që të shpej për çfarë? Apo çka ke ona vë? Po jo ti në interesën e jetë jam çfarë bëj ona. Ti fidoni. Po thjesht nuk do të mjoftu. Kaç. Faleminderit. Ka diçka këtu më tepër. Vetëm unë po e kuptoj pse duhet mira. Pse duhen më për. A do më ndaj si vajon se ka diçka më tepër se nga çka thot. Për mend fëmit e dikujt në çitë mision. Çka desh të më arrit me këtë? Nuk desh ta kush do të ishte. Nuk e ka thënë. Nuk mision. Tek në privatësinë kërkojnë. Po mirë, po ti e ke ditë pas se më janë të kanë tavi pse ka për shtëpi. Nuk do ti s'bën të upësht një katë shumë. Nuk jam kërsa, të nuk të ofendu, nëse një djallë të ofendon, nëse një djallë të gjithë më komplimente negative, mundet me të upë absolut të keqë aqë shpejt, a i pëllëshim për to. Ure thash, 15-16 vjetë jemi një gru bashkë, dhe ku me një qka me bëja nuk e upë, apet dohen, shkon 2-3 vjetë, 4 vjetë, 5 vjetë, me vujnë. Pse ka upë që kërë interesim e si uve dhe? Okay. Jo, nga ego e soj, nga ajo që dënë. A ka dishka ma te përshinat? Jo, onë fjesht. Do më thonë, jo, thjesht, s'kom dresht, a do të foli ta shumë drejt. Po, shumë drejt. Shumë, kitë drejt do më foli. Mu unë penuar, do më thonë, s'kom të sejkë që të sanë, po nejse, ta shkyko të trefëmi. Ta?
Ma më gjetë jam unë, nuk du me pek në privatsin e kërkujnë. Po mirë për tjekë ditë pasë e mjërë që kam të vipë, se ka për shtë fmië, se kam për të ndokë të në qatë sanë. Okej, nuk të thamë ku zho. Pritë spak, pritë spak. Do me thonë që nuk du me të më atë. Së komardë në të më shiftas. Po unë e di që këtë regutë, pra da si për përme do. E mirë, pëse pra e vazhdove, pëse pra ina, mbane, komplimente, këtë ero, kankarika, pëse pra... Këtë orzu kankarika. Po do t'i njejtë kjo arë përshirë. Jo, nuk mërë përshirë këtë. Në zvendos për jetë atë përshirë. Përshirë, se sa fa me edhe në qëtu nuk ditë e me zgjeda asë një. Jo, në zgjeda asë komplimenti ku është. Po ja vaj komplimenti për stakë feja i ty. Për s'ka lidhe më... Për apë mendaj është shumë përsen i papjekën. Për arsye se në qërse o konë një sen i kalium, atër o konë e kaliume. Dhe me thonë atë ronë këndështim e fjallë të veta, qëse që o konë e kaliume, konë e kaliume. Edhe unë mendoj që qëse një person e dënë, atërë nuk ka pse të pengën e kaliume atina. Në këtë rast, për shembull, nuk mund mjë bu pengesë fëmija. Fëmija është thjesht një... Në gjemë ma e mirë që më në të mindodhë njërit. U me ndoj që edhe ndoj që nuk janë fëmija pengjes. Po e kuptojmë se është që është shumë e papjekun si person, si individ dhe nuk me ndoj që i thët ato se ne ime nëndë vërtet, për i thët thjesht nga papjekuria që e karakterizën si përsen miren. Edhe, ja. A, për këtë sen, unë mendoj që kjo nuk du të më kone misja. Heq. Thjesht nuk duhet më konë pjesë e këti emisioni kjo. Fërti edhe valjan, kësha thonë me hek mirë në krejt për qëtë sen që e tha. Më ka këthi, më së vendos ti për dikon tjetër. Po ta shqysh për të ta shtë e ole që të më shpej për qënë. Apo që kjo ole vo? Po ju të në të interesan e jetë e jam që atë bajone. Ti, fidoni. Po, thjesht nuk do më njëftu, kaq. Falem dhe. Ka të shka këtë ma tepe. Vete më në pasë të këtëj pëse duhet... Mira... Pëse duhet në upërmenë fëmijët e dikujt në qitë emision? Qka deshte ma arrit me qita? Nuk deshte ku që atisht? Nona i ka thonë. Nuk kam interes. Nona i ka thonë. Jo, asë një të që ka dosh më thonë nuk duhet njerës të më shumë. Jo, s'kanë pytje, mosha. Kudë, po, ko fmi, po... Po qitë si një parakusht, sepse, mi po thot, i ka përmona... Qa më mos t'i kish po s'fmi, kone kësha mojë, që shqenë ta. Se ole fmi, s'fmi, në ime, si mojë, kur një jetën të anë. Kur isha ola gjithë me jetë ki. Kështë që... Une e respektoj ti. Sepse, kjo ko pëlqim për këto. Ajo është evident ta shqyqoje. Ajo të pobete? Po, qika... Qka duene me poshë? Po, t'i shqe e mu Më shtë një fjallë pa lidhë, se nuk e vërtet. Në gjëmë, nga energjia jote që ti e nxerë, nga menimet e tua që ti e nxerë, i bjën njerëzit me onë qatë me ndërë. Okej, letë me në qatë dojë. Se ti nuk të dhëmë një sharu sanë. Në dikon, nuk duhet me qenë e gjithësim me ba lidhje me ta. Nështë bashkë përvoja Fidanit, edhe pse i ka do vjetë ma shumë se ti, edhe pse është babë, mundet me të mësu ty diqka. Pse ti duesh me aq këmbgullësi me e refuzu Fitonin, thuti që këtë diçka vë t'ka buket. A e di pse se më dashurona shpejt, në s'kam shetë me një se shëshni jetë. Dashuri, ja ti dashurua shpejt, ja s'ka një rrimbo. Ona je për shtypjen që ke diçka personale me Fitonin. Jo, asë një sen, heq që asë një sen se kam personale. Nuk e paske, atë e t'lutem, t'kesh kujdes kur ti përmanë fëmijët e dikuj, se fëmijët në këtë mes nuk kajnë punë. Fëmijët e kajnë nanën e vetë. Nuk kaj nevoj për ty, nëse jetë me nuk për Fidanin. Edhe cilët do gru që të martohet me Fidanin, ata fëmije kaj nanën e vetë, që dhe zatë gjallë, është nashe mirë. Kështu që mësë me nani,
Pse merrni një burr që bani nana e nana aty në fëmijë, s'e mundesh ti më bën nana aty në. Pa, dhe pse s'unë kisha marrë një burr që ka fëmijë? Sa atë ndjenjë që ka përjetu, por po ajo nuk mundem të pas një ndjenjë me tjetrën që e bën fëmin. Kaç. Ku e din ti atë? Ku e din ndjenjë aty? Çfarë këtë më çitën e volosë atë sanë që e thash pak marë, që është person i papjekur. Është person a papjekur, është arrogante, është, s'po di, është thjesht një person që është toksik. Dhe shprej energji negative. Po është e drejta janë, përgjigje janë. Shtu nuk ti interesan që amena ju ne. Mirë, do gjojëm. Se pro, em një janë njëse pejt porës dhe të me mua. Së po këptu, te ke ditë që kam porë, a ditë që në kom fëmi. Qëka janë njësa me ty? Milanovci ka pas mi edhe në TikTok. A dhe kom posë, e me të bota, a dinë që në kom fëmi. Që gjithë mi, shqyqër që i kom. Edhe në gëzushëm që i kom. Inshallah i ki gjithë. A dhe për ty, për kom një njeri në botë që eksiston, nuk i mojë. Oke, mësi më ha. Edhe ishë mësë me gjithë gru. Edhe vetë në shtarë ri, a dhe në prasë së mojë. Dhe më hënë ndjenjën e fëmijës. Po mirë, pëse për me një fëmija, kurse ti për ditës pare, ke ditë që një kam fëmijë? Po okej, dhe nuk du më të një fëshkogi që e ke posë të ndjenjën e kash. E, fëmija, jetë privatë, në më të këtë ti ke posë që shtë. Që kash? Që nuk du më të ullë, asë që shpëmënosh ti më mund më. Nuk jam të tullë asë të mënyrë. Këtu është një diçka, të kjo mërëna, që edhe rri, pak, një mosha asaj që është në më dheqore, nuk dhe mi kontrolu ato emocionet e saj. E qartë, po vetë po thotë, në problem sepse ka qëtë së nërtit. Para se me qitë mirën, nga mos kontrolimi e qëtë dëshirë. E qëtë ato. Kështë që mos logiko shumë, mos ndodhë krytë tonë, me bërë diçka që nuk të takon. Vetëm ato që takon. Mos prek njerës për me ullë poshtë, se së të më të mullë asë... E qka pas ka më të ullë poshtë? Po vetëm sa më ullë. Po qka? Ja i ka fëminja kështë, po ti e giti që ka fëminja... Po nuk është ullë aja. Po e dhuta din që i kom pas fëminja. Nuk është ullë aja. Po se vendose... Po nuk është ullë. Po se ka... është ullë kërja për me për interesat e tua. Personale. Se të ullë. Dhe në qëse ti se pranën këtë sen, atërë ti je një person një ullët. Se më mërë, nuk është ullët. Se pote pëllëshim dhe mje? Jo, i... Fëmija e mbekim. Mo e ti mu, nuk e ti mu pëllëshim si ti mu vërë që i e ti. Bërë i me mu. Kë jo ti shka më ti. Ti, ke fëmija nuk je kategori më mu. Oshtë e, më ndonë që është fëmi botës qëpse po njerës të kanë pasje, po... Njeri njerë të bëmë gjithë mund. Edhe ti e sa tjepër, sa po sha, ma tjepër se sa që mija po gjenë justifikem edhe në misionën e kalun, për ati takimit ku ka upi ndërësimi, edhe në misionën e kalun në mënu me bogje, laz, edhe në këtë mision për të të në komarë, zdu me të njofë, s'ku marë, tu komarë po shohë, edhe ti kja po shohë, në fakt tu ka dëshka ma tjepër që mos të këshkuptojnë publika. Këtu është një lidhe e njësën nga bimesht lidhe, një njohë e njësën nga bimesht, se nuk është që ju i një veçtu në mision, unë jam i sigur që ju falë një dhe privat, i ja, sigur, ja. S'ka kush maj, qka ju e jo? Jo. Ja. Pa dëshka qka disë, më është më më thonë jo? Po jo. Okej, okay, a kam dohtë nëherë, dhe sa ka qenë kjo live në TikTok, me pasë në telefon tjetër, mirë në të folë në telefon? Po, pa atakimit. E vazhdojmë atu tje, shkojmë me, mirë, urna ullu këtu. Lëni këto, filma, show. A mu që urna me të lëtëni? Po, urna, puna ka mirë së vetë marahat. Kom do me zgjetë fojnë? Tuftë. Adhurimin. A këto në doa, dhe në kasë të më ngonë. Shkime. Për shëndetje mira e bërtë sine, a në mirë. Mirëte. Mas pori kësha dësht me tonë. Që përdo kësh mirë, parraj, dhe më thejmë. Falim dhe dhe... Sko përse. A ti përdo kësh shumë keq. Falim dhe... Shumë keq. A, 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 shumë keq.
Nëzimat sen, momentalisht, edhe pse s'kam kur gje kunder teja, as nuk ta kam inoti, je qike mirë, je qike e re, i shola gjejnë fotin, edhe nëse ju të une, më nështë e fidoni për shumë. E përdu me thonë që i shumë qike mirë, edhe nuk ta kam inoti, i shola ki sukses njëtë. I shola falim. Vidaj për nga dhe i zimbash si kolegë. Si kolegë. Si kolegë. Ta në të nësat shkullës e nësë së më kërtojë dhe. Qka ki e vla? Shme, ta kem shkullës. Qka ka përzaj? Ta në kohën fërë për gjelëzirë. Ta në kohën fërë për gjelëzirë. Dhe gjelëzirë. Dhe gjelëzirë. Se po përmer më... Se po përmer më... Se po më dërprejnë. Në si shkullë e bërës më në vidalë. Se po për gjelë në autë që më zirë dhe si ka më ujë. Ola, për në kështë të drejkën e A dhe atë përqenjë vesh me shkujt që janë mëndaj me mush, a qysh edhe? Jo, me shkujt i une i du edhe tham që limiti dhe me thonë është deri në moshën 26 vjetë ma të i parë, jo. Pse, për shambull, vesh ma? Vesh 26, sa në vetë i kam 19. Edhe, a ka ndodhë nëj moshkull që të kam jetë kështë pik njetë që s'ke mëjtë në rritë? Po, dhe jam shumë dhe me thonë, jam te për pishman, për lidhën e fundi që e pata, edhe që u bo shkak një person tjetër që nga ka nda, shtu që... U dhe në vëzotja ta që ndojnë tjertë. Amen, në shala. Amen, zotë i zullëm qarë. Dhe me thonë që ajo kënë, na është ti një dashni që për një me kumenu me ta, ama së bo dhe... Për shumë në mirë kështu të... A kupton ajo vetën që e gapi më së thut, kisha më rëshu të shkate vetë, alo cilë sa në shkonde e qështë? E kuptoj, gjithë dhe tham, mirë ti nuk jetë që kje që je ka shfaqësh, ama... Qa kështë në rëshu të gjithë shka? E në veç në këshilë të kështë apë që më ndryshu të, kisha thamë që para se me menu, para se me dosh me full të shka me menu 2 herë ose 3, në kuf në vojë edhe 4 herë, se doko shumë a pjallë, edhe kupton shumë a mirë botën nëse i menën senën. Për shta, se kështu e bukur dhe në momentin që s'folje shumë e mirë. E i qartë. Kur po folë ta njerë dhe për prish. E di, e kuptoj. Nëse se shto njerë e ko gabime, dhe një kom gabime të mja, për të te kom po shto gabim që gutësh. Nuk e qike keshe. Vërtet. Ashtë e kumë. Mira, të shëndasë. Falem dhere. Dohë me të sajdi. Kismet. Kismet. Edhe jo. Qa për zërka dhe gjo? Drilion? Drilion. Por në gërë? Por në gërë. Që kanë qitë të që të shkohë? Drilion, që shje? Mira, këna fulmë për paske. Po. Për të gjithës, si e së ndihë është? Shumë mirë për në tej. Në të vërtet? Po. Në habitë mëjë. Në qëfar të bëjmë? Pse fletë kështu? Si që flesëm? Si unë. O, Drilon, që atë përqenë të një femën ty? Të një femën përqenë gjithë shka. Po gjithë shka, mëj. Të cëllë femën. Shambull të të më përqenë gjithë shka. Shka të përqenë dhe unë? Veshja, flokët, sytë. U tjetër? Zemë. Sa ke një mërëna në zemën të më tjetë? Po, që atë mërëna jënë përse dhe në të. Mashallah. Tu nuk vëdi që... Për të shënë të video le rizë për të jetë. Lejza më s'ka është të rëmje. Kej se për rima se kështë. Qa është të pëllipë për të ditë. Për të këtë se te në trupit ja bërë. Rëmje, rëmje. Hajde, bëmë pytja. Vesh në shpes të këmë një hëllë. Ose të më. Hëllë. Ha, ha, ha.
Nuk po keshi, me qka po folion, nuk po keshi pëse po keshi. Po keshi se e ka keshi shumë mirë. E kështo? Në darëmën, si qka e shumë vejden, ose qka ki qef më konë? Pyte e mirë. Po dhe? Taksist. Ok, edhe taksi nuk e punë keshi. Shambull, unë kam punu taksi, dhe risë tash. Edhe nëse tash e këmë lo, nuk më përshanë mo, po edhe taksis nuk është. E përse mëllëm që puna taksi është të keqe? Jo, në përkëmë rëzë. Ose përse se ke moj qatë punën që ke dishtë me po? U bo bajat, kom punu të rinjërë. Përse? Në gëmuj më, valla. Që është? Valla, më shtë gëmë në keshë, edhe së të lëgë atë ndonjë. Oke. E që shtë? Falem dhe je. Oke. Më bëni? Oke, të shtë e për dorën, nësi. Këra mu në sësë më gëmë. Po është këtu po e pranoj. Sepse ajo e ka karakterin e tjil, është shumë inatëqore. E ka inatën shumë të madhë, pa tjetë fjallë. E ka pranu më të vërë. Po kjo pëlqimet e një kam për... Takimit aty... Po së më kupto që du më thonë. Nëse më më do kënë dy takimat, du më thonë, s'ke ku gjatë një, s'pa të këtë pa njojë aty, nuk pa testë një takim një, vetëm kje e zore, jetë rajta, jetë e mirë, jetë bukurosh, jetë rajta të një. Okej, si ka lovë në takim? O, alon ka lovë a mirë, dhe thash, jetë të dokë mirë sot, s'po raj, sa dhe të rajta. Po raj, thove? S'po raj, thash. Okej. Edhe, dhe ishtë aveç më kërku folë, se ju më si lovën kjaq me mirën, edhe të ke fundit është fame, valon. Shtë të mirë kalluva, më dhe bësë që ishën. Te ke para, te ke fundët. Te ke të nëna. A, në nështë. Drilon? Alo, në takua. Në takua. Në takua. Kalluva, mirë në takim. Po nuk e di se të këna shumë dhe spënim edhe veç të kesh. Po, besoj që të kesh të. Të kesh. Zakonisht jem gjithë të qisharak, të pëqisharak, po momentin që... Kusht ka rabë? Kusht ka thonë që jeti pëqisharak? Jem qisharak edhe... Po... Unë në takimi... Ti me kjesh? Me kjesh në qëpse e shu indikon të shuit në akëll, të jo... Për me më punë e taksit, dhe sh... Ku ka kjesh? Po, po i ke thonë javën tjetë. Jem takimi... Pa të dëmë thonë, s'ko ka ishte 60 vjeqarë që i kishte 60 vjeqarë, djeta. Oke, në regullë, përra ka ndesh të më koni, se... A të një e qëndra? A do një me në modë, po s'mo në shtë të mojës një për me në modë. Po s'y të me... Va se ki... Po për momentin kështu është. Po dhe, qka është një në sy t'juj, në sy t'em, është me në modë. Oke. A dhe nëse i ko pak për qitin, kishu një maj mirë se tonë... Menej edhe në njëjtë si Magi që është pak me në malë Fidoni. është pak. A di jo, kështu sene? Asta përqenë me në malë Fidoni. Ani, ma thunë takje më nësë të sene. Në kësë të foli ty në këta rrasë. Nuk të vetë aty. Asta përqenë? Urna? Unë mendoj që mesa vetëbesimit që keni me kalu mirë në takime me Fidonin, i bënd të dyjave që me qujtë me në malë. Mungesa vetëbesimit. Po shkojnë, kojnë rrugës ka përfundu. Si të realizu. I këshin thonë orqë. Kurse Magi është të testu, po ashtu është të testu situatën, edhe mene që ka zgjedh adhurimin vetëm pse ka ma shok. Edhe ajo ka shku rrugës me të kalajshme. Unë se kam shok adhurimin. Po nuk e ke shok, po e njef ma shumë se ka dhe tjetë. Jo, nuk e ashtu të rrë. Ti më shumë e të bëzë më njesh, nuk dhe më thonë që i ke shok. Me me që e ke matë afert se sa, e njef ma shumë se sa Drilonin dhe Fidanin. Asë një, unë nuk e një heqë. Shtu për një mese. Kënë dhja që kam përvalon, në mënoj që po ko qafë me ditë së serioz e ju e mëne, që da është puna seriozitetin, se ka po seriozitetin të em, mënoj që bërë qëta. Jo aje së jepës, po me të njoftë. Oke. Edhe mësë me bo makë. Dash? Kime më njoftë. Kime të njoftë. Kismet. Oke. Dash? Leti shëmë të kjojtë, ka dash aplet, asha i kipu. Mërim! Qusë mërim, dash?
Tash në urek njallon nga më në frajer, më mirë. Shhh, bo, bo nga më në mirë e gëmë. Shhh, u qëllë dhja. Qëllë dash? Qëka po më nënë? Zgje dhe qigun për takime. Po mirë, mirë po më nëj. Ka që përson të shimin e emisionin e rrëve së natën e mirë. Zëdjel sa me mamë këtë emision. Ka shku njërë pak lëmsh, e që kesh shumë funny. Më sarani njërë me bo like, subscribe, share it out. Fajnë dhe shumë, isha dhe në më të qëshë. Qaqë.